Mbi 8000 bim kanabis i ushqesua në vallin e Dejës, në kuadër të operacionit të koduar Territori i Pastër. Kontrollet nga ajri u kryen në zona me terren shumë të vështirë, me mbështetjen e helikopterit të forcave ajrore të Ministrisë së Mbrojtjes. Nga kontrollet intensive të territorit nga ajri dhe grupet e kontrollit nga toka në njësitë administrative, Shllag dhe Temal, u gjendën dhe u ushqesuan 8602 bim kanabis. Shërbimet e komisariatit të policisë Vau i Dejës, në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë Shkodër dhe shërbimet të forcës kombëtare të sigurisë, gjatë kontrollit të territorit në njësitë administrative, Shllag dhe Temal të Vau të Dejës, zbuluan parcelën me 8602 bim kanabis. Ndërkohë policia vijon punën për identifikimin, kapjen dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të shtetasve të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale.